Vajza dhe rria e shuritës zbukuruan për në dasëm, por ka diçka që rrëmbiu vëmendje. Shurit e Beluli është një prej këngëtareve më të pëlqyera kosovare. Ajo është pjesë e skenës tashë disa vite dhe që nga fillimi ka qenë shumë e përfolur në publik. Shumë të përfolura në publik janë edhe vajzat dhe reja e saj. Sot, ato kanë shkuar në një dasëm e ku duket se janë zbukuruar si asnjëherë më parë, dhe sigurisht që janë fustanët e tyre ato që morën gjithë vëmendje. Për të informuar për lajmet më të reja, kliko në butonin subscribe.